Është nofulla e ngushtë, a është problematik që shihet edhe nga shprehja e fytyrës, apo është problematik që vetëm specialistët e fushës e shohin dhe e njohin? Ndoshta tani më pasi që është rritë vetëdijsimi, ndoshta jo mjaftueshëm te popullata jonë, atëherë disa vetëm kanë njohuri se si duket, po për ata që akoma nuk kanë njohuri, atëherë ne kemi nofullën e sipërme dhe nofullën e poshtme dhe gjithmonë nofulla e sipërme, pra baza e nofullës së sipërme duhet të jetë më e madhe se sa baza e nofullës së poshtme. Në ato raste, kur baza e nofullës së sipërme ngec në zhvillim, pra është më e vogël se sa asaj të poshtme, që mund të shihet edhe me sy, por diagnostikimi saktë bëhet nga ana e profesionistit, pra nga ana e ortodontit, atëherë themi se është një nofull e ngushtë, pra baza e të poshtmes në këto raste është ma e gjerë ose ma e madhe se sa e nofullës së sipërme. Pse vjen deri te nofulla e ngushtë, ka shumë faktor. Faktor kryesor mundet me qenë faktori gjenetik, pra është e trashëguar. Gjithashtu munden me qenë çrregullimet funksionale, pra shpesh here ose shprehitë e këqija, shpesh here fëmijët për shkak të problemeve në frymarrje, atëherë nuk marrin frymë me hundë ose marrin frymë vetëm me gojë. Në këtë rast është pikërisht gjuha si muskul i cila ndikon në zhvillimin e nofullës së sipërme, pra funksioni i saj ndikon në zhvillimin e nofullës së sipërme në drejtim transversal. Transversal anash, djathtas, majtas edhe përpara. Kur gjuha nuk e ka këtë funksion, për shembull, kur pacienti merr frymë me gojë, atëherë gjuha pushon poshtë dhe mungon qaj stimul i gjuhës që ndikon në zhvillimin transversal të nofullës.